Po qa metje është më kanë nxjerrë mas i qivera, pse jeta është shpidh ropë shumë kanë nxjerrë edhe një faqe varikarista është. Faqe varikarista. A e moni men ju qifsha motët për rrejtet. A shpidh motra se nuk e pranon vërtetën. A moni men atëherë në Kosovë se më dorë mu? Kosova, jo po për nxitës, jo po e kërkojmë, jo po se... Kalova në Kosovë kam kalu, ja qifsha motrën rrejnë se kam kalu në Kosovë. A më bon më rrëtën karin. Best, ku je ta qifsha motrën, ta bestofsha motrën karë. Pa qa top channel më rrota karit e futë top channel. Unë ty qi motrën ty, jeta e shef ty të të bëj dërënësim qifsha rëmë pjell. Për më ke vu në siklet, më ke qa karin, a kupton. Më rro karin në bezdis. Do të bëj, a kupton, dërënësim për bezdisje. Qifsha motrën. O Broksi, ku je ta broksha motrën, qa bonë vlla, si je? Si je ta qifsha nerin e motrës? A ti bërë reklam në jetës a shef, jeta e shefa pjell motrë adres.